Të nderuar miq radios Ngjallja, kemi ardhur sot në qytetin e Korçës e jemi në kishën katedrale Ngjallja e Krishtit. Sot në emisionin ton Shërbesa e Klerikëve të Kishës son kemi një bisedë veçantë. Do të jemi sot me protopresbiterin Atë Ilia Kotnanin, me të cilin sot do të kalojmë një pjesë të mirë të ditës sepse biseda jonë e sotme do të ndahet në tre pjesë. Në pjesën e parë do të flasim pak për historikun e kishës këtu në qytetin e Korçës. Gjithashtu në pjesën e dytë do të zhvendosemi drejt manastirit të Kamenicës, të manastirit të Shën Nikollës dhe më pas do të shkojmë në fshatin Polen, një fshat mjaft i dëgjuar për Korçën, por për gjithë Shqipërinë, për krishterimin e saj, për besimin e saj. Dhe gjithashtu atje Atë Ilia do të na ndalet dhe na flasi pikërisht për traditat e bukura që mbart në vetvete krishterimi ortodoks. Por le të nisim pa humbur kohë me bisedën e parë me Atë Ilia pikërisht për historikun e kësaj kishe. Atë Ilia është një bekim i madh që sot jemi me ju, me kleriku ndër të parët klerik në kishën tonë ortodokse, por ju mbani mbisupe shumë vite, përjetuat shkëputin e besimit në vitin 1967 dhe gjithashtu u bët pjesë seminarit ortodoks që në hapin e tij të parë, por gjithashtu ju jeni dhe vini nga një familje priftërore, babai juaj atë Kosta ka qenë klerik pranë kishës ortodokse dhe ju në një farë mënyre nuk pranë familjen tuaj nuk është bërë shkëputja e sepse pavarësisht se kishat ishin të mbyllura, ju sërish ruanit shërbesën tuaj priftërore në shtëpinë tuaj dhe ju më pas e trashëguat. Është një bekim që jemi sot me ju. Faleminderit. Në radhë të parë ndihem i emocionuar që më vlerësoni për rolin tim dhe të familjes në drejtim të besimit dhe për kushtimit si një klerik dhe vazhdues i veprës dhe i traditës time familjare. Para se të filloj, në radhë të parë kam një urim dhe falënderim të veçantë për zyrën tuaj të shtypit, të medjas, e cila është bërë një ze i fuqishëm të këtë gjithë besimtar të ortodoksë mbarë Shqipërisë, kur hapnin fjalën e së vërtetës, u ngjillin e drejtësisë, dhe për këtë neve jemi të obliguar që ta çojmë deri në fund detyrën që kemi marrë përsipër. Falënderoj shumë edhe për vlerësimin e punës qoftë të babait tim, qoftë edhe timen, por kjo nuk do të thotë një kënaqësi për të nxjerrë gjoksin. Kjo ka të bëjë me një përkushtim akoma më të madh, sepse detyrat pastorale, shpirtërore nuk u kanë asnjëherë fund. Përsa i përket kishës ku unë sot jam ngarkuar si përgjesi apo proistamenos, është një nder që me zhberë nga ana e mitropolitit im Zotianit, dhe për këtë jam munduar me të gjithë forcat e mia, me dashurinë në ratë parë për Zotin, me këtë objekt kaj të rëndësishëm dhuratë e kryepiskopit Anastas, që të japë më të mirën time. Se sa ja kam arritur, do ta tregojë puna, do ta tregojnë vetë besimtarët, do ta tregojnë vetë shokët dhe prorët e mi. Por mjafton që në punën tonë të kemi parasysh 10 porosit, të kemi dashurinë dhe respektin për njëri tjetrin, të ushqejmë mirë popullin besimtar, sepse ka patur një periudhë shkëputje. Dhe për këtë, misioni tonë është sa historik, sa programatik, aq edhe shpirtëror. Edhe Atë Ilia, ne do ndalemi pak për anën historike, në fakt. Duam të dim Atë Ilia për klerikët që kanë shërbyer në kohën kur edhe baba juaj shërbente në qytetin e Korçës, por gjithashtu edhe për kishat, po ndoshta edhe për familjet besimtare, korçare, të asaj kohë, për para mbylljes besimit. Jam një okular i gjallë se si e ka përjetuar
dhimbjen e madhe kisha jonë gjatë persekutimit. Për vetë faktin, që baba im ka qenë klerik, nuk është ndjerë asnjëherë komot përsa I përket sjelljes, përsa I përket dignitetit dhe ruajtjes së figurës, sepse këto bëheshin nga ana e tyre, por nuk u kam patur një përkraje nga shteti ateist, nuk u kam patur përkraje nga njerëzit e zelshëm që ishë benin këti pushteti. Kishte nga ata që ishin në pararoje për të plotësuar më së miri dhe për të denigruar rolin e kishës dhe të klerikut. Kishë dhe nga ata që ishin të eshtur edhe mjaftoheshin sepse në vetë vete kishin një farë frike për ndje. Por e shkuara ka qenë shkratin pëtare. Unë në atë kohë kam qenë 14-15 vjetë dhe në këtë kishë shërbenin shumë klerikë të nderuar, të respektuar. Disa prej tyre edhe e pësuan. Një shembull konkret më të sjellë me një klerik të nderuar, të respektuar, që u persekutua sepse në shqetësonte komandantin, në shqetësonte biron politike me disa letrat anonime, ku ai I drejton të odheqjes së lartë, se çfarë po ndodh me besimin, pse jemi kaq të urryrë dhe të përbuzur, pse është kjo urrejtje ndaj nesh, duke I cilësuar si parazitë, si agjente të asfaljas greke, si agjente të imperializmit dhe social imperializmit, apo revizionizmit sovjetik, dhe të gjitha këto kushtonin rëndë, jo vetëm të personaliteti I familjeve, por edhe të personaliteti I personit në veçanti. E kishin shumë të vështirë për fëtërin të dilin me uniformi jashtë, sepse elementet të saktuar keqberës thërisin ato që tashmë për para, fjalë të paqena, që kurse si nuk pajtoheshin me moralin shpirtëror dhe me mësimet e ungjillit. Këta propaganduan si këtë, si kur këtë nisme kishë marrë rinia asaj kohë, po në thelb, udhëheqja e lartë dhe njerëzit që ishin në organet e sigurimit të shtetit dhe në komitetet e partisë, bënin një punë shumë të organizuar të drejtuar dhe në raste të veçanta, ata ndërrynin edhe pa mbyllur kishat, sidomos në festat e mëdha, kur pjesa e mirë intelektualëve vinte në kishë, ata I ndalonin. I nxinin për para mbledhjeve të organizatës profesionale, të gruas, të rinis, dhe më vonë edhe të partisë, dhe I diskreditonin, I denigronin. Përse akoma juve, sidomos mësusët, sidomos doktorët, intelektualët, a është një kohë e kaluar, ne dhe sot të ndërtojmë njëri unë eri. Edhe ja, si ndodhi, shkatrimi I erdi, kishat që kënë krenaria, apo gjamitë, apo të iketë, u zvëndësuan dhe u bënë kinema, u bënë muze, u rafshuan, u bënë stala, u bënë kendra, do me thënë, të kulturës dhe të prapjes ideologjisë marxiste-leniniste. Nuk më takon të merem shumë me të kaluarën, sepse ata kanë shpirtin e tyre, do të japin llogari për të gjitha merë. Neve si klerikë nuk na takon që të merremi me anën politike, por po flas për një realitet si ka qenë e shkuara edhe si kemi arritur deri në ditët e sotme. Edhe ky klerik që ngriti zërin I quajtur Grigor Zografi nga një fshat I Kolonjës, ardhur dhe banues rezident në qytetin e Korçës, një klerik me cilësi të ralla, I gratuar edhe nga kryepiskopi atëshëm Paisi, bashkë me episkopin e Korçës Filofe, me titullin Stavrofor Ekonom, I përkushtuar, I nderuar, familjar I mirë, duke bazuar në ato 2-3 letra anonime, nuk kërkonte asgjë, nuk u shante askënd,
vetëm kërkon të llogari se si po ndodhin ngjarjet. Atë një ditë prej ditësh nëpërmjet besës që dërgonte në kutinë postare letrat anonime, sigurimi I shtetit e survejoi, e ndoqi, ajo shkoi në shtëpi ku ja kishte dhënë I ndjeri atë Grigor, dhe për njerësh shkuan dhe arrestuan. E futën në burg, jo që në kalimafin, jo që në rasën, jo që në litkat e këpucës, ripin e mezit, edhe vënë në gjendje aresti. Në të kohë ishte një gjyq popullor, I cili zhvilloi në sallat të mëdha, vjen orgjent kryepiskopi I atërshëm Damianoa apo Kokoneshi, dhen në lëvizje të gjithë klerikët, ishte viti 1966, një vit për para se të mbyllë kisha, dhe jep lajmin e kopshëm që atë Grigorin e kanë arrestuar, në ka shqetësuar udhëheqjen, në ka prishur punët në kish, dhe për këtë do të marrim masa. E qitin në gjykin në palestrën e një shkolle të gjimnazit të atëshëm, Raqi Qirinxhi. Pjesëmarrja mund të themi ishte jashtë normave dhe kapacitetit, rreth 7.000-8.000 veta, edhe të gjithë si pas oreksit thërisnin, jepin një masë në teren. Dikush thështe të pushkatojmë, dikush thështe të arrestojmë, dikush thështe të internojmë, dikush thështe të jeqim të drejtën e votimit, dhe më në fund, prokurori I qështjes dha vendimin, duke I bërë edhe disa lehtësira, dhe caktohet masa e internimit në një sektor të fermës të në bëm Maliqit, që rritej deri. Atje do të punonte I ndjeri edhe nderuari atë Grigor, së bashku me të shoqen, me priftreshën. Dhe sa dy djemti që I kishte në pozita kyqe, njerin e kishte drejtor dhe titrin e kishte llogaritar në ndërmarrje të qytetit, I shkarkuan dhe I bën punëtor të thjeshtë me lopatë, po në atë zonë. Nga keqardhja që ndjevi, nga jo e gërsi që u sollën njerëzit të veçantë, sigurisht, ashtu e edhe organet e drejtimit, gjyqësor, nuk mund të adoruan të do të jetën, një qfaqet një sëmundje të mërshme kanceroze në digit trupin, edhe pas 7-8 muajsh, apo gati një viti, a I ndron jetë në sektor të drithësit, të nëve Maliqit. Si pas regullit duhet të varose atje, me ndëryrje në një personit të lartë nga zona e kolonjës, që ka një njëri ndëruar dhe respektuar, se dhe në atë regjim kishtë e njërës të tjilë, në vetëm në pranin të familjes edhe të punojnësve komunalë, është bërë ceremonia e varimit në kishtë në shëndërjatës. Ka dhe shumë të tjera, mund të përmend në një emër të dijuar dhe të respektuar, I ndjeri besimtar nga Qogëreni, I cili ka qenë nga fshati Dishnicë I qytetit Korçës, kufi me qytetin, dhe në një konflikt që kishte me drejtuesit të ndërmarjes, sepse ka qenë magazinier, deshin t'i bënin një kontroll në shtëpinë e tij, pasi kishin marrë vesh veprimtarin që merrej me njerëzit e fesë. Kur vajti ekipi I kontrollit nga dega e punëve të brendshme, kontrolluan në të gjithë dhomat, nuk gjetën gjë, ipin në tavanin e qatis, atje a I kishte sistemuar edhe reguluar robat e një episkopi, që në të kohë kisha të shimbillur, edhe atere e cilësuan si një vatër të rezikshme të kundër veprimeve të partisë dhe të shtetit. E morën, I kanë bërë dhe ati një gjyqë popullor, edhe dhanë masën e arrestimit dhe borgosën me një dënim kapital. 27 vjetë e qelirie. Filluan erat e demokracisë, edhe për qëndrimet, kër I vajti një inspektori lartë
një nga njerëzit më të urryer dhe të degeneruar, s'është nevoja të përmend emrin, ai është sot një edhe sot mbetet një njeri i tmerrshëm për ndjekjen, sidomos kësh i besimit, edhe i vendos të gjithë të burgosurit në burgun e Spaçit. I thotë, erdhi rreth këtij, po ti pse je i burgosur? Thotë, jam i burgosur sepse nuk më ova Zotin. Po tani e beson, e besoj dhe nuk e mohoj. Ai është fillimi dhe mbarimi. Edhe ai me një dashakejsi e godet me grusht dhe me një shkelmë. Edhe e bën gjysmë të paralizuar sepse shkelma e kishte goditur në pjesën e veshkave. Gjë të cilën e vojti derisa ndroi jetë. Kjo nuk është puna ime, kjo është puna e Zotit. Kështu e ka shkruar Zoti që unë të dëshmoj në këtë formë dhe në këtë mënyrë, prandaj është dëshira e tij që unë të vuaj. Kur pa këtë qëndrim, ai u çudit. Por nga ana tjetër nuk e ka vërtit dhe dot, dhe ki shumë të tjerë që ishin marrë me vrasje, kriminelë, me vjedhje, u dënuan shumë më pak se sa ky që kishte lirinë, që deshte lirinë e besimit. Veç kësaj, i nderuar Atë Grigor, ka patur shumë familje me besim shumë të lartër, që nuk u përkullën asnjëherë. Bile janë kryer dhe shërbesa të fshekta si pagëzime, apo edhe shërbesa varimi. Këtu nuk mund të përmend baban tim, sepse edhe ai ka bërë, por do të them vetëm një aspekt. Në kohën kur njerëzit deshin që të pagëzoshin sepse e ndinin veten mbështli ndaj Perëndisë, shumë veta vinin të rokisnin. Të rokisin edhe për mirë, po të rokisin edhe për provokim. Kja do na përgjigjet, edhe ta marim edhe ta arrestojmë, edhe ta zhdukim, apo ta bëjmë që të jetë një shërbim që të jemi i lartë për para Zotit. Kur ka ndruar jetë mama ime në vitin 1988, akoma nuk ishin hapur kishat, liria besimit, të gjithë shërbesën i nxorë jashtë, e ka kryer në shtëpi shërbesën e varimit. Po ashtu, fëmijët e mi, fëmijët e disa shokëve të mi, i ka pagëzuar në kushtet e errësirës. Urueshim nga të gjithë anët dhe shtëpit, dritaret, edhe dyert i kemi mbyllur me çelësa, dritaret i kemi zënë me robe, që të mos depërtonte drita, edhe kemi bërë shërbesat që tash më lartë. Po kështu mund të kujtoj të nderuarin dhe të respektuarin atë Kozma Qirion, i cili ka lënë një veprimtari shumë të mirë, shumë të nderuar, shumë pastorale, në qytetin e Korçës edhe në disa fshatra. Kam patur rastin ta njoh në fshatin Polenë, mbasi ai kishte një krushk atje, sepse vetë ishte nga Bestrova e Vlorës, dhe në këtë mënyrë vinte, fliste, shumë energjik, shumë i dobët fizikisht, por i fortë nga ana e besimit. Edhe e mbylli me nder, edhe neve kam patur, edhe unë kam patur rastin që ta kem atë shpirtëror, edhe më ka dhënë si martirinë, që jam dërzuar dhjak edhe pript nga imzot Anastasi. Kjo është një dëshmi e rallë e klerikëve që kam punuar në atë kohë. Shumë klerikë të tjerë, edhe një rast tjetër të tregoj, sepse ato janë një histori e gjallë. Kemi patur një prift atë Jorgji Kosta apo Bejani, prej Bejani të Kolonjës, i vendosur në Korçë, bashkëkohës me baban tim. E ndihnin, ka qenë edhe balil në kohën e Italisë, e internuan në një ishull, ndë një për një 3-4 vjetë, mësoj bukur gjuhën italiane, pan besimin e tia, e këthyen pa asin konsekuencë. Këtu, ndihte shumë shërbesat, sidomos misteret, sidomos, me komunitetin vlahë,
i cili në atë kohë jetonte në male, në kohën e verës vinin në Korçë vlejte, që kullosin baktite, ndërsa në kohën e dimrit shkonin në vëri i të shimë neve, nga zona e Vurgut, nga Sarandës, nga Delvina, nga Mizekja, që dimronin kafshët. Dhe, kur vinin në kohën e verës, a i shkonte në stanet e tyre, atje ku pregatiteshe bulmeti, edhe e shisnin, edhe o vinte kurorë, edhe i pagzonte, merte dhe mjetet e tja. Veprim të rria e ti ranë sy, e morën, edhe ndeshin në kohën e fundit, kur umbyllën kishat, i ben një thirje mitropolitit të fundit të Korçës, të asaj kohë i mëzot Qirilit, që të vinte të bente një bisedë, që qarë ishte feja, si pas sëni së Marksit opium për popullin, dhe të gjithë të dëgjonin se si kishin mashtruar me anë të besimit. Episkopi i nderuar nuk e pranoi, a i tha në një vend që u kanë punuar nuk më të pështyj, unë tani tha jam bitë 10 vjetë, nuk u le asë gjithka tha mangut, sepse jam pa njërës, në një nipin tim tha, që po më mbanë, po më pliqeron, edhe fundja, ben ishte doni, por unë nuk mund të bej atë gje, që për vite me radhë i kam shërbuer. Atere gjetën variantin tjetër, papa Jorgjin, Bezhenin, të cilë t'i ben presion, basi kishte dy djem i gjitinër. Dhe i thanë, në kjo se do kichon edhe atë tjetërin, duhet që të flasësh që ata të mbeten në punë, për ndryshe të të marrin masë. Ky hezitoi, nuk deshte, ata i morën e prangosën edhe shpjen në liqenin e në rezervuarin e Vithkuqit, aty ku ishte kur prodhoi energjia elektrike, e lidhen me ripa për mezi, edhe e ithnin në 4-5 metra thellësi uji edhe e nxirrnin. Kur gati bej për të mbytur atë atak, talleshin edhe merreshin me jetën. Atëre e pa shumë keq, edhe i detyruar, tha do të flas. Edhe e kitën para popullit, e tha kemi bërë kështu, kemi bërë kështu, por i detyruar dhe i respektuar. E dhinin shumë njerëz, shumë të tjerë, pasaj e morën ashtu siç u intereson të atyre. Edhe kjo ka qenë një tmerr i vërtetë për këta klerikë. Atë Ilia, për ndjekje të gjithë kam patur. Atë Ilia, atë Kosta, pa birin e ti, Atë Ilia, që të shërbëtishtë dhe i prift madje prej disa vitesh, ju vinit në kishë bashkë, atë e birë, klerikë, a i e pa dhe hapjen e kishave sërishtë e prietoj, madje ju pa dhe si klerikë, si ndjesh atë Kosta, Atë Ilia. Me fillimin e lëvizjes, dhe me thënë, të demokratike, ishte detyrë primare klerikët që kishin betur gjallë. Për fatë të mirë, në qytetin e Korçës jeton të vetëm baba im, atë Kosta. Dhe në fshatin Dardhë jeton të atë Krista Raci. I mbajtur, i nderuar, edhe shumë i përgatitur. Ju bëthirje në përmjet këshillit kishtar që sa po ishte krijuar me Sotil Bambullin, me të ndjerin, dhe shkuan një ekip me atë janë i tërbicën, me Ligor Mullën, me Vaske Kolacin, me takon që ti përmend këta imra, bile edhe shumë të tjere, sepse kanë qenë një smëtare, edhe i benë thirje atë Krisës, ishte bashkë me priftreshën, që të vinte në qytetin e Korçës bashkë me Papa Kostën, që të shërbenin edhe të jepnin edhe shembullin për klerikët e rinj. Por para kësaj, ishte duhet të bëjë një shërbesë e shenjtë, sepse në besimin katolik, atë Zef Jubani e bëri në qytetin e Shkodrës.
Kjo lëvizje mori zhvillim edhe në qytetet e tjera dhe në neortodoksët, edhe vjen bisedon sotiri në shtëpinë tonë, e kemi pritur, edhe bijem dakord që në kishën e shënteriadës më datën 6 janar ditën e ujit bekuar në një temperaturë minus 18, vendosën që të bëj shërbesa e jazët mojësës të bekimit të matuit. E morën me një furgon, me 15-20.000 në sheshin e shëntriadës, ishte përgatitur një kazan i madhë, bashkë me disa besimtar të ndëruar që e pasuan baban, bënë shërbesën edhe bënë një jeon e madhe. Policia ishte e pranishme, shërbesa ndodhi në larsin e Durrës, mori pjesë kori i kishës që u kryuan vonë, ku bazë ishin motra cico, Berta, Pavlina, edhe shumë gratë të tjera të ndëruara, që një pjesë e mire tyre ka ndëruar jetën, edhe në kujtuan ditët më të mira të liturgjisë zonore në kohën e monizmit. Nuk pati ndonjë përpjekje për t'i ndaluar, ajo u kryen me sukses. Vizita në shtëpinë tonë ishin pa numërta, urime, dhe do të flasë që në atë kohë babai ka qenë rreth 85 vjet. Mund të themë se ishte në ditët e fundit, po kur mori vesh lajmin e hapjes së kishës, ai u rinua. Jetoi edhe 8 vjet të tjera. Dhe së bashku me mua, kur erdhi kryepiskopi që vizitoi familjen tonë, më pyeti mua çfarë punë bën, unë i thash jam teknik në fabrikën e lukur këpucës. Nga sot e tutje të bëjthirje, tha, që të jesh teknik njerëzishta, të vazhdosh veprën e atit. Prandaj, në momentin e parë që të apet seminari, ti tha do t'jesh në krye të kësaj pune, së bashku me shumë të tjerë. Dhe në këtë mënyrë, ashtu u bë, unë ndërpreva punën, me mirë kuptim, më ndëruan dhe më moruan suksese, vazhdova seminarin dhe që në fillim të vitit parë, me disa klerikë të tjerë, u hieretonizëm, diakon, vazhdonim edhe klerikë, vazhdonim mësimin deri ditën e premte, në darkë vinim në Korçë, me shonim të shtunë dhe të djelë, dhe ditën e anë, ktheshim për të vazhduar studimet. Kjo punë vazhdoi 3 vjetë, babaj i ke i entusiasmuar, i nderuar, i gëzuar, por për para se të besha klerik, më tha kaq. Dëshiroj, thash unë, që të ndjek rrugën tënde. Shumë më mirë edhe filluan të bini në lotë, për ishte shumë i fortën, të më thënë, në karakter, nuk e ipte vetën. Vetëm një porosit të kesh nga mua, tha. Tre gjera, nuk do të jesh ta argjëdashës, nuk do të jesh ta imoral, nuk do të jesh pianik. Në qoftë se të kesh këto tre cilësi, do ecësh edhe të ndërrësh edhe veten, edhe mua, edhe besimtarët. Në qoftë se nuk do rëndot, më së bej. Unë i thash, këto jam në gjendje që të zotëroj, mora për si për edhe bekimin e ti, dolla shumë mirë me rezultate, së bashku me vëllezërit e mi, dhe në këtë mënyrë, për 6 vjetë, neve dilnim bashkë me baban nga kisha, me shonim, ati ku ishte nevaja. Puna e parë ka qenë shumë e lodhshme, babaj ngrije që në mëngjes kryente meshën ynore, mbazdite filloni nga ora 11 deri në orën 4-5 mbazdite filloni pagzime, pa mas, filloni kurorzime, fillonin edhe varimen. Çuditem edhe sot, edhe shprej, do me thënë, mrekullinë që bën Zoti tek njerëzit, duke u dhënë fuqi, duke u dhënë kurajo, duke përballuar dhe sfidat më të mira. Kjo është një armë që unë e kam parë, e kam përjetuar, edhe mua sot, që pari gati moshën 70 vjeçare, më jep forcë që të punoj si ai edhe si gjithat atë tjerët.
Kjo është, do më thënë, puna e përndisë, ajo sinergia që neve në dhe njerë e nëmlesojmë. Përndia kryen 95% të sinergjisë, neve 5% sa ta përqafojmë edhe nga njerë ezitojmë. Pra, përndia është gjithmonë me ne. Mund të të them edhe një në kohën kur erdhi ky episkopi, është pritur jashtëzakonisht mirë. Ishte vizita e parë. Ishte vizita e parë kur erdhi si eksark në vitin 1991. Ka qenë muaj i korik. E kemi pritur për para sheshit të mitropolisë si hyrjen triumfale të shpëtimtarit Jesu Krisht në Jerusalem. Njerës pa mas. Entuziastën deri në gryk. Fitoi ortodoksia. Ai me një përkushtim shumë të madh, sipas traditës dhe fjalimit dhe oratorisë që ka, na bëri të gjithëve për vete. Të gjithë qanin. I ritonisja e atë janë i tërbicikës në oborin e kishës edhe të zyrave, është historike, se si populli për kule me respekt, falenderojnë të përëndina, edhe mi kaldremin e gurve, faleshin dhe luteshin, që shpirti shenjë të binte mi kokën e atijanit, edhe mi kokat e ne të tjerve, që të merin për si për këtë rol ka i të madhë. Kërë episkopi bajti fjalim edhe me intelektualet, edhe premtoj se së shpeti të ndërtojme një kishë të madhe, edhe beri realitetë. Ishte një moment në një vend tjetër, u penguam disa njerëz ekstremistë, por vullneti Perëndis ishte që ajo kishte ndërtoi këtu ku jemi sot. Edhe në ngurin themeltar, në prani të një populli jashtëzakonisht pjesëmarrës, më tatë të 2 gusht të vitit 1994, është hedhur guri themeltar i bekuar nga imzot Anastasi, dhe për herë të parë është përdorur fjala gurut që na hodhën mbi kokë, do t'i mbledhim edhe do t'i vendosim në themelit për ndërtuar kishat tona edhe më të forta. Kjo është tani e lapidar, është një postulat që sa herë kemi takime e kujtojmë me njëri tjetrin, se kam patur fatin të jem dhe antar i këshillit përgjithshëm për 3 legislatura, për gati 12 vjet, dhe në kujtimet tona, përmendim ato vizita. Për t'ja shpërblyer populli besimtar, kisha për realitet, një investim kolosal, që për kohën ishte rreth 3 milionë e gjysmë dollar, sa një buxhet qyteti mund të themi, dhe ajo ngrihet madhështore sot për të gjithë besimet, jo vetëm për ne të krishterët. Në kohën e Pashkës, në kohën e Krishtlindjeve, në kohën e ujit bekuar, edhe në shërbimet të shenjta, se që janë misteret pagëzime, pjesëmarrja e komunitetit, sidomos musliman, është e pranishme. Dhe kjo të regon që Korça ka patur një traditë jashtëzakonisht. Më qenë se jemi këtu, mund të më lejosh, që të flasë edhe pak, edhe për marrëdhëniet që kanë patur komunitetet fetare në tre vend tonë. Shumë e rëndësishme kjo, Atë Ilia, sepse ne flasim sot për harmoninë fetare, për vllazërimin fetar, po të dim se sa evidente është kjo gjë, sa e vërtetë është kjo gjë, Atë Ilia. Kam mësuar edhe nga historia, brez pas brezi, e shkruar dhe e pashkruar, por edhe nga vetë përvoja e të parve tanë, edhe nga koha e sotme. Vendi tonë ka patur, sidomos treva tonë, marrëdhënie të shkëlqyera ndërfetare. Sot shikojmë që disa grupe mundohen, por nuk mund të arrijnë dot. E do të them arsyen pse nuk arrijnë dot. Por të them të e kaluara si është vepruar në këtë mënyrë. Si kishin organizuar udhëzimet e komuniteteve dhe vetë besimtarët që të nderonin njëri tjetrin. Mund të them shumë mirë që edhe monarkia kishë vendosur ligje shumë të drejta në barazin fetare. Dhe për këte,
Në ditën e shpalljes së pavarësisë më 28 nëntor, së bashku miftiu i qytetit edhe mitropoliti i qytetit shkonin këto dy në një kohë në prefekti. Uronin gëzuar ditën e pavarësisë, ditën e prosperitetit dhe pasi mbaronin urimet përkatëse, e merrin në mes prefektin dhe dinin në sheshi kryesor edhe vendosnin kurora bashkë me prefektin edhe përfaqësuesit e komuniteteve. Shumë të rëndësishëm. Populli ishte i entuziasmuar edhe i nderuar që komunitetet ishin bashkë. Në ditë kur ne kremtonim krishtlindjet, besimi ortodoks, apo pashkët, miftiu së bashku me prefektin edhe me autoritetet të tjera, shkonin në mitropoli edhe uronin mitropolitin edhe klerikët që merrin pjesë edhe besimtarët për pashkët edhe duke marrë edhe vezët e kuqe. Me kënaqësi. Ditën kur në besimin musliman ishte Bariami, kurban Bariami, fesat e tyre kryesore, mitropoliti i Korçës, së bashku me prefektin dhe me autoritetet e tjera, shkonin në miftini edhe uronin, gëzuar nga motë Bariamin, kurban Bariamin e me radhë. Pastaja, këto vazhduan edhe në përfshatra. Mund të thajmë edhe përfshatin Polenën, i rrethuar me besim musliman nga të gjitha anët, ditët kur qenë Pashkët, sipas njohjes që kishin njerëzit, shkonin besimtar nga fshatrat muslimane, oronin Pashkët, edhe ishin shumë të gëzuar kur merrin vezën, veza e kaorit e quanin. Edhe ishte, si të thuash, një nder dhe labdi, ishte një gjaj e shenjtë që u jepej. Nga ana tjetër, kur ishte festa e Kurban Bariamit dhe festat e tjera të këtij besimi, polenakë shkonin në fshatrat e tjera, në Dërsnik, në Lavdar, në Vaskop, në Qatrom, edhe uronin për festën. E them këte që disa mundohen të aprishin, për nuk të mund të arrin dot, sepse sot neve kemi një përzierje shumë të madhe. Në bashkon qyteti, në bashkon puna, dhe me gjitha në bashkon dhe krushqia. Sot, ne kemi bërë krushqi të dyanshme. Musliman ka marrë të krishtere, dhe krishterët kanë marrë gra muslimane. Kanë formuar familje të ndeshme, të shëndeshme, të forta, edhe të gjitha këto janë një, si thuash, një udhë kalim i përbashkët. Kjo të forcohet dhe nuk do të ambas asnjëherë. Atë Ilia, unë ju falenderoj shumë për këtë bisedë. Në fakt nuk kemi mbyllur bisedën së bashku sepse sot gjithë dita do të jetë me biseda. Sot ne do të tani më njëherë do zhvendosemi drejt Kamenicës ku ju do të na tregoni për atë manastir aq të mrekullueshëm që gjendet në atë vend dhe më pas do të shkojmë edhe në Polen. Ju falenderoj shumë Atë Ilia për gjithë këto fjalë që ndat. Në fakt ishte një pjesë historisë e cila është shumë e rëndësishme për të gjithë ne të krishterët ortodoks, por fjalët tuaja janë për të dëgjuar nga të gjithë, nga çdo njeri i cili dëshiron të njohë më tepër rreth besimit, rreth ngjarjeve që kanë ndodhur përpara gjatë kohës komunizmit, por edhe tani mbas hapjes dhe lirisë fetare. Faleminderit shumë Atë Ilia. Edhe unë ju falenderoj shumë Atë Grigori. Ju falenderoj të gjithëve për këtë mundësi që na dhatë dhe mbi të gjitha forcën e madhe që ka media sot për të prapur fjalën e së vërtetës dhe nderimet dhe falënderimet të mëdha i takojnë kryepiskopit që ka hapur këtë zyrë të nderuar pranë kryepiskopatës. Lavdi Zotit.